Thirrjet e shoqëruara me këngë nacionaliste gumzhinin në veri të Mitrovicës mes ditën e së dielës. Me to parktohen serbët që po mblidhen në sheshin Car Lazari për protestën që u thirr një ditë më parë nga lista serbe. Për ta shprehur paknaqësinë kishin dalur edhe me të vegjlit. Të tjerë ngjarjen e shijonin pa lëvizur këmbë nga banesat e tyre. Kur ora shënon 12, vinë edhe organizatorët me në krye shefin e partisë Goran Rakic dhe nis protesta që po xhiroi edhe me dron. Ky tha para masës se duan paqe, por qeveria Albin Kurtit po vepron një anshëm. Ne nuk duam ta kërcnojmë askënd, përveç se dëshirojmë që të zbatohen marrëveshjet e arritura dhe të formohet asociacioni dhe të përmbushen të gjitha marrëveshjet e Bruxelit. Natyrisht, të tërhiqen të gjitha vendimet e një anshme si ai për targa. E zëvendësi ti kritikojnë ndërkombëtarët për presion që ju bën pas largimit të tyre nga institucionet kosovare. Mbrëmvon na kanë dërguar ftesa, paralajmërime, mbas edhe kërcënime që të kthehemi nëpër institucione. Por zotrin, kur keni heshtur derisa suspenduan gjyriqin, rran qytetarët tanë dhe rreshëm kanë ngritur akt akuza, atëherë heshtni edhe tani, sepse nuk keni çfarë të thoni të mençur. Kryetari Mitrovicës së Veriut që të dielën dha dorëheqje, tha se serbët nuk do të dorëzohen. Kanë tentuar të na thyejnë shumë herë, në 99-ën, 2004, 2008, shtatorin e vitit kaluar dhe nuk ja dolën kur, as tani, ne do të vazhdojmë të luftojmë. Drejtori i suspenduar i policisë Nena Gjurić, kur doli në foltore, mori rolin e poetit. Për të gjitha ata që lëkunden dhe dyshojnë të vërtetën e veprave të bëra, dua ta citoj të madhin një gosh, i cili tha, të gjithë lindin për të vdekur një ditë. Deri dhe turpi rrojmë për jetë. Këtu pati fjalimi edhe të të dorëhequrve nga arsimi shëndetësia e gjyqësorit, teksa pas rreth një ore qytetarët u shpërndan të qetë.